Musliman kanë mu kollë me benzin, nuk më dhimet si kur mi prej një qenë nga i peshkvia e Kosovës, që është bashkë pjesëmarrëse me ta. Ta sigurin kombëtare e rrezikojnë. Dënimi për këto vepra është deri në 5 vite. Shënjestër.net. Sot, me datën 19 gusht 2026, pranë prokurisë speciale, kemi parashtruar një kallëzim penal ndaj personit të quajtur Bajram Bruka apo me emrin dhe pseudonimin Gjon Bruka në rrjetet e tij sociale, i cili me veprimet e tij, përkatësisht me deklarimet e tij, ka kryer veprën penale të nxitjes së përçarjes dhe mosdurimit e parapar me Kodin Penal të Republikës Kosovës, sepse në vazhdimsi këtë vit, posaçërisht në videot të cilat janë publikuar në ditët e fundit, i njëjti ka përdorur një gjuhë jashtëzakonisht të rëndë, drejtuar përgjithësi të gjithë shqiptarëve të përkatësisë fetare islame, duke deklaruar me mlef dhe me emocion në komunikimet e tij të publike në kanalet në TikTok se muslimanëve kanë me u kollë me benzin. Pra i kërkon që muslimanëve dhe njofton se musliman kanë mu kollë me benzin, nuk më dhimet si kur mi prej një qenë, i njëjti deklaron që nuk i dhimen bashkombasit e tij të përkatësisë tjetër fetare, sikur me prej një qenë, do ta shohin ata kur fillon lufta, atëherë do ta kuptojmë kush jemi ne, referuar të krishterëve apo katolikëve shqiptar, të cilët kanë lindur në familjet e tyre me përkatësi të tillë dhe ata të cilët janë konvertuar. Dhe ka me kohë shumë shpejt keni me pa fuqinë tonë, s'do të kemi mëshirë, kanë me u kollë me benzin, nuk ka me pas ligj më, ju jeni 5% me benzin, ju djegim dhe vdekjet rallëtarëve. Por pos këtyre janë disa deklaratat të tij skandaloze, po që me këto deklarime të tilla nuk ka asnjë dilemë, kuptimin profesional, juridik, që i njëjti ka kryer elementet saj veprës penale, dhe këto nuk janë deklarime të thjeshta, po janë deklarime të rënda me potencial shumë të lartë të tensionimit, të paqes dhe bashkëjetesës së të gjitha komuniteteve fetare të kombësisë shqiptare, e që në këtë rast fatkeqësisht një kategori e ekstremistëve të konvertuar në të krishterë janë ata flamurtarët të cilët vazhdimisht vendosin benzin, një bashkëjetese, një paqe, një normaliteti i cili ka ekzistuar me dekada në mesin e shqiptarëve, veçanërisht Kosovë. Mendoj që ky dhe gjitha ekstremistë, të cilët janë antar të lëvizjes për rikthim dhe të cilët diskursit të cilëve nuk dënohet nga i peshkvia e Kosovës, që është bashkë pjesëmarrëse me ta, me vetë faktin që me heshtjen e tyre, dhe më thonë i përkra këtë diskurs, kjo tregon që Kosova tashmë ka rrëshqitur në një arenë të rrezikshme ku ekstremizmi i krishterë është njëri nga rrezikuesit kryesor të paqes mes vetë popullit shqiptar. Atë që serbët nuk kanë arritur që ta bojnë me investime prej afro 9 dekadave, pra që të bëjnë përçarjen e shqiptarëve mbi baza fetare, janë duke tentuar që ta realizojnë këta ekstremistë të krishterë, shumica dhe të konvertuar në të krishterë, të cilët nuk dinë që të proklamojnë vlerat e besimit të tyre të krishterë në thirrjen e njerëzve, pasi që ekzistojmë në një vend demokratik që është e drejtë atyre, po gjithmonë është në kërcënimin, në atakimin, në nxitjen e urrëties, në përbuzjen, në përdhosjen e vlerave të besimit islam dhe të popullit. Dënimi për këto vepra është deri në 5 vite, po që prokuria duhet ta përgatisë aktakuzën dhe të marrë hetime në një kohë shumë më të shpejtë. Pra, ne kërkojmë që t'i shohim frytet e këtyre rasteve të cilat janë qartësisht kanë elemente inkriminuese, që përmes këtyre aktakuzave të ngritura prokuroria do të luajë rolin arbitrit shtetëror që ndoshta do ta ketë efektin e ndaljes dhe friksimit të kësaj gjuhë të guximshme, terroriste dhe ekstremiste të këtyre katolikëve të konvertuar dhe jo vetëm, të cilët nuk dinë tjetër veçse për ditë tentojnë që të përdhosin ndjenjat, fenë dhe identitetin e shumicës së shqiptarëve në gjitha rolin shqiptar. Prandaj kjo është ajo që kërkojmë prokuria, kërkojmë që të marrë masa edhe të arrestoj këta individ, po njëkohësisht edhe në të zhvilloj hetime në periudhë sa më shpejt të ngritet aktakuza dhe pastaj të dalim para drejtësisë.
Natyrisht që kjo është vepër penale dhe një prej karakteristikave të kësaj vepre penale është që kjo rrezikon rendin publik, rrezikon paqen shoqërore, rrezikon harmoninë e strukturave sociale në vendit tonë mes gjitha grupeve të cilat kanë divergjenca ose dallime në shoqëri. Andaj nuk ka dyshim që këta sigurinë kombëtare e rrezikojnë, sepse ky fenomeni i ekstremizmit të krishterë tashmë është shumë i dukshëm dhe është i paprecedent. As ekstremistët më ekstremist të fesë islame, të cilët kanë qenë, nuk i mohojmë dhe ajo mendësi mund të ekzistojë dhe ka ekzistu, nuk kanë pasur një diskurs tillë, kaq të hapur, kaq ballhapur, kaq publik, kaq të guximshëm, që të bëjnë thirrje të tilla kategorike për shfarosjen, vrasjen, djengjen me benzinë, domethënë dhe forma të tjera, luftën, mungesën e mëshirës, ballafaqimin, paralajmërimin për luftë. Pra është e paprecedent, sikur kjo gjuhë të vinte nga ekstremistët nacionalistë fetar ortodoks serb, nga Serbia është e kuptueshme, sepse Serbia si shtet ushqen një ideologji të tillë, urrejtë nxitse ndaj kombit shqiptar, në përgjithësi pa dallim fetar. Mirë po, të vije nga një shqiptar që flet shqip, pavarësisht zgjedhjes së tij dhe fesë tij, kjo është një turp i paprecedent në cilën shteti duhet të ndërhyjë dhe ta zbatojë ligjin dhe t'jap një shembull të kujdesjes, rujtjes së rendit dhe sigurisë publike, sepse prokuria me aktakuza të tilla ndaj këtyre pjesëtarëve të këtij grupi do të tregojë që shteti tenton që ta ruaj sigurinë publike, rendin dhe sigurinë kombëtare dhe të mos cënohen nga individ tillë cilët deri më sot kanë metur në nivelin e gjuhës dhe diskursit kërcënues dhe paralajmërues në rrjetet sociale. Mirë, por në rast se kjo bëhet normalitet, kjo mund të devijojë dhe të kalojë në një stad tjetër që mund të ketë edhe pasoja fizike. E kjo pastaj përgjegjësia më e madhe në rast të agravimit ose kalimit në një stad tjetër është e institucioneve të drejtësisë, mas pari prokurisë, sepse çdo vonesë në hetime dhe në drejtësinë e vendosur, e cila është e pakontestueshme nga provat që kemi dorëzuar, është përgjegjësia e tyre për pasojat cilat shkaktohen si rezultat të kësaj vonese. Shënjestër.net